Përpara se të fillojmë me dëshminë e dëshmitarit, është një aspekt paraprak që dëshiroj ta trajtoj. Është një urdhër me gojë, pra që dua t'jap. Së pari, dje gjatë seancës trupi gjykues shënoi tri faqe të materialit DHT 03918, DHT 03940 për identifikim dhe numrin përkatës P04 508. Materiali përkatës është një intervistë në fakt me Wolfgang Petritsch, që është marrë nga një libër. Mbrojtja tha që të kundërshton pranimin e materialit sepse sipas tyre është një pretendim i ri në thelb dhe pretendimi apo akuza është në kundërshtim me argumentat e ZPS-së e veçanërisht është në kundërshtim me materialin e ZPS-së që ka numrin P02094. Mbrojtja tha që pretendon se nuk janë njoftuar në kohë dhe ZPS-ja në këtë fazë të procesit nuk duhet të ndalë me një argument të ri që është në kundërshtim me argumentat e tyre të mëparshme. ZPS-ja u përgjigj se kundërshtimi është i pabazë, sepse dëshmitari e trajtoi çështjen e shkëmbimit të burgosurve, përfshirë dhe cili prej UÇK-s ka marrë pjesë në takimet gjatë këtyre shkëmbimeve, dhe këtë e bëri gjatë pyetjeve të palës thirrëse, edhe prandaj është krejt normale që ata të kërkojnë pranimin e materialit. Fakti se materiali pranohet si dëshmi nuk nënkupton se materiali pasqyron pozicionin e ZPS-së në mënyrë përfundimtare. Gjithashtu, dy dëshmitë e dy materialeve nuk e përjashtojnë njëra tjetrën në mënyrë ekskluzive, edhe materiali i është dhënë ZPS-s nga mbrojtja e Thaçit, kështu që nuk mund ta nxirrnin më herët, nuk mund ta kërkonin për pranim më herët. Fillimisht, trupi gjykues vëren se materiali është nxjerr në listën e materialeve të mbrojtjes së Thaçit më 20 maj 2024, pra dhe ka qenë i disponueshëm për palët dhe pjesëmarrësit. Sidoqoftë, trupi gjykues vlerëson se materiali është relevant sa i takon njohurive që kanë pasur akuzuarit dhe nëse kanë marrë pjesë në negociatat për persona që mbaheshin të ndaluar. Së pari, trupi gjykues nuk pajtohet me pretendimin e mbrojtjes së Thaçit se përmbajtja e këtij materiali është domosdoshmërisht kundërshtim me materialin që është me numër P02094. Veçanërisht, trupi gjykues vëren se thirrjet duket se janë mbajtur në data të ndryshme dhe kanë qenë me persona të ndryshëm dhe të dyja thirrjet në fakt kanë ndodhur në realitet. Trupi gjykues vëren më tej se përputhshmëria apo natyra kontradiktore e këtij materiali me prova të tjera që janë pjesë e provave gjyqësore duhen vlerësuar në tërësinë e tyre dhe kjo do të bëhet në fund të gjykimit. Sa i takon autenticitetit, trupi gjykues është i bindur se intervista është autentike prima facie. Është një pjesë e një libri që është botuar, që përmban prejardhjen, datën, autorin dhe emrin e të intervistuarit. Faqe të tjera të këtij materiali tashmë janë pranuar si prova gjyqësore dhe kanë marrë numrin 1D00147. Sa i takon vlerës provuese, trupi gjykues është bindur se dëshmitari ka dhënë kontekst të mjaftueshëm. With regard Sa i takon dëmit që shkakton mbrojtjes, trupi gjykues vlerëson se është e rëndësishme të trajtohet fakti që mbrojtja e Thaçit kundërshton për faktin se nuk janë njoftuar në kohë. Trupi gjykues vlerëson se mungesa e pretendimit se zoti Thaçi supozohet se ka marrë pjesë në procesin e lirimit të disa të burgosurve, gjendet e përcaktuar në dosjen gjyqësore, në kundërshtim me pretendimin e mbrojtjes së Thaçit, për faktin se ZPS ka tërhequr dëshmitarët që mund të kishte përdorur për të pranuar këtë material, nuk mund të kuptohet si fakt se ZPS-ja ka dashur të manipulojë argumentat e veta. Trupi gjykues vëren në tutje se mbrojtja e zotit Thaçi ka pasur njohuri dhe ka dijeni për pjesëmarrjen në negociatat për person ndaluar. Në këtë aspekt, trupi gjykues udhëzon palët e pjesëmarrësit që ndër të tjerë materialet P01 091, P01 092, 02 094, edhe të shohim po ashtu provat e dëshmitarit 04147. Më konkretisht bëhet fjalë për transkriptin 14011. Pra, këtu mund të gjendej materialin përkatës. Rrjedhimisht, trupi gjykues nuk pajtohet me mbrojtjen e Thaçit se ky material në thelb është një akuzë e re apo një pretendim i ri dhe se nuk janë njoftuar në kohë dhe se kjo ju atyre ju shkakton cënim. Lidhur me këtë pikë, trupi gjykues vëren se ka qenë pikërisht mbrojtja e Thaçit që ka nxjerrë dëshmi nga dëshmitari 008 lidhur me këtë aspekt. Prandaj është krejt e drejtë për palën kundërshtare ta trajtojë këtë aspekt me dëshmitarin për sa kohë është relevante për argumentat e tyre apo për provat e tyre. Rrjedhimisht, me që palët kanë pasur shansin t'i bëjmë pyetje dëshmitarit lidhur me këtë material, trupi gjykues është i bindur se vlera provuese prima facie e këtij materiali nuk zhbëhet nga efekti cënues. Kështu që trupi gjykues konstaton se materiali me numër provizor P04 508 përmbush kriteret e rregullës 138 dhe pranon provat përkatëse, për më falni, faqet përkatëse si prova gjyqësore, duke mbajtur parasysh se faqet e këtij libri, disa faqe të këtij libri janë pranuar si prova gjyqësore, trupi gjykues udhëzon që materiali P04 508 t'i bashkëngjitet materialit 1D00 147 dhe i kërkon sekretarisë së seancës që të heqi numrin e përkohshëm të kësaj prove. Me kaq mbyllim urdhrin e parë dhe të vetëm me gojë për sot. Tani do të vazhdojmë me pyetjet e trupit gjykues. Do të fillojmë me pyetjet e gjykatësit Metro, që është në të djathtën time dhe në të majtën tuaj. Gjykatësi Metro, mirëmëngjes, ambasador. Mirëmëngjes. Pyetje. A ju kujtohet që ju bëri pyetje mbrojtja e Thaçit lidhur me qëllimet e UÇK-s dhe si kishit ju kuptuar ju qëllimet e UÇK-s, objektivat e UÇK-s? Përgjigje. Nuk më kujtohet më kem pyetur për objektivat e UÇK-s. Diskutuam pikpamjet e mia dhe që unë mendoja se UÇK-ja donte pavarësinë e Kosovës dhe rolin e tyre në këtë proces. Supozohet se ka marrë pjesë në procesin e lirimit të disa të burgosurve, gjendet e përcaktuar në dosjen gjyqësore, në kundërshtim me pretendimin e mbrojtjes së. Unë dua të trajtojmë bashkë këto objektiva, qëllime dhe kush i ka shprehur publikisht këto qëllime. Po do ju bëj një pyetje tjetër. Nëse UÇK-ja si organizat kishte disa qëllime politike, atëherë sigurisht që kishte persona përgjegjës që duhet t'i materializonin këto objektiva, apo jo? Përgjigje. Po, është logjike. Pyetje. Aso kohe, kush ishte në UÇK? Kush ishte përgjegjës në UÇK që t'i realizonte këto objektiva? Përgjigje. E kemi diskutuar këtë. Unë mendoj që zoti Krasniqi është shpallur publikisht si zëdhënës i UÇK-s, pra ishte personi që i bënte të ditura qëllimet.